Prokuroria e Tiranës nis hetimet për manipulimin e listave zgjedhore dhe blerjen e votës në Bashkinë e Vlorës. Padia është dorëzuar mesditën e së mërkurës në prokurori nga Lëvizja Socialiste për Integrim. Prokurorët thanë se do të nisin verifikimet për këtë rast, ndonse zgjedhjet janë vetëm pak ditë larg. Denoncimi për këtë çështje u bë nga sekretari i përgjithshëm i LSI-s, Luan Rama. Ai denoncoi shtimin e rreth 600 personave në listat e zgjedhësve, të cilët nuk janë banorë të kësaj bashkie. Ndërkohë, përfaqësuesi ligjor i LSI-s i kërkoi Komisionit Qendror të Zgjedhjeve fshirjen nga lista të rreth 600 emrave të pretenduar si fiktiv në Bashkinë e Vlorës. Gjatë këtyre ditëve jemi njohur për një lëvizje të rreth 600 votuesve në Bashkinë e Vlorës dhe si pasojë regjistrimin e tyre në listat e zgjedhjeve të kësaj bashkie. Ky proces mendohet kundërshtim me ligjin dhe qëllimi vetëm është trafikimi i votave në favor të kryetarit në ligjet të kësaj bashkie. Drejtori i përgjithshëm i gjendjes civile tha se për këtë rast ka ngritur një grup inspektimi. Sipas tij, brenda 24 orëve do të ketë një raport me të dhëna që do t'i vijë në dispozicion Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Ose shkeljet e pretenduara në media do faktohen nga specialistët e DPGjS-së, drejtorisë përgjithshme e gjendjes civile që kanë ushtruar kontroll, do ndalojmë dhe do mbarim masat e nevojshme administrative. Prokurorët thanë se në këtë hetim do të përfshihen të gjitha regjistrimet dhe ndryshimet që janë bërë që prej 1 janari të vitit 2014, ku qytetarët kanë transformuar vend banimet në këtë bashki. Dy ditë më parë, Prokuroria e Tiranës regjistroi procedimin penal ndaj kryetarit aktual të Bashkisë Vlorë, Fiqëri Ismaili, i akuzuar për dhënie rishfeti të dy personave në këmbim të votës në favor të tij.